Pandemia e COVID-19 në ekonominë shqiptare ka sill pasoja të rënda tek biznesi i vogël. Referuar një analize të bërë në një nga mediat online, se si shumë supermarket të vogla nuk kanë mundur të mbijetojnë krizës ekonomike që solli pandemia, duke i detyruar të mbyllin aktivitetin. Presidenti i Republikës Ilir Meta bën apel për mbështetje dhe vëmendje të shtuar ndaj kërkesave të biznesit të vogël. Mbyllje mira që penave të biznesit të vogël në mbar vendin është vitrina më e dhimbshme e pasojave tepër serioze dhe të prekshme në ekonominë kombëtare të efekteve negative të pandemisë COVID-19. Të dëgjohen dhe të mbështeten kërkesat e biznesit të vogël përmes një strategjie konkrete dhe efikase për të shmangur humbjen e 10.000 mijëra vende pune, katastrofat në ekonominë e çdo familje shqiptare dhe frenuar rritjen e mëtejshme të nivelit të papranueshëm të varfërisë. Vetëm pak ditë më parë, Banka e Shqipërisë bëri me dije se pandemia ka goditur rënd ekonominë e vendit dhe e pritet të sjellë rritje të papunësisë dhe borxhit publik. Ishte vetë guvernatori Gent Sejko, i cili tha se rikuperimi i ekonomisë do të varet nga sjellja e pandemisë.